A e ke pyetur ndonjëherë veten pse shumë nga familjet me të pasura dhe me më ndikim nuk i njeh pothuajse askush? Pse shumë prej tyre jetojnë aq qetë sa ndonjëherë as fëmijët nuk e dinë se çfarë pasurie apo ndikimi kanë? Ndërkohë, shumë njerëz me më shumë pak ndjejnë nevoja t'ua tregojnë të gjithëve çdo sukses, çdo blerje dhe çdo moment të jetës së tyre. Pse ndodh kjo? Sepse njerëzit që mendojnë afatgjatë e kuptojnë se vëmendja nuk është gjithmonë një avantazh. Sa më shumë të ekspozohesh, aq më shumë tërheq zili, konkurrencë, presion dhe njerëz që interesohen për ty për arsye të gabuara. Prandaj, ndonjëherë statusi më i lartë nuk është të jesh në qendër të vëmendjes. Statusi më i lartë është të mos kesh nevojë për vëmendje, të ndërtosh në heshtje, të mendosh në strategji dhe të ecesh nën radar, ndërsa të tjerët janë të zënë duke kërkuar duar trokitje, sepse fuqia e vërtet nuk ka gjithmonë nevojë të bëjë zhurmë.